saj takon fjalimit të Zotit Berisha përpara gjykatës së lartë në këtë protestë ditën e sotme, kemi një zhvillim të ri, Zoti Berisha i cili po zhvendoset nga kjo protestë ndjes Flavio, po shojmë dhe cili do të jetë itinerari i kësaj proteste. Po Zoti Berisha i cili në mënyrë simbolike me protestues dhe funksionarë tjerë të Partisë Demokratike u ul për para gjykatës së lartë ku opozita proteston ditën e sotme pasi pritet që të jepet vendimi se takon apelimit të bërë për vendimin e dhënë datën vendimin e dhënë datën 2 mars të vitit të shkuar për çështjen e vulës dhe siglës së PD-s, por në këtë moment e shohim Zotin Berisha dhe protestuesit të cilët po lëvizin nga gjykata e lartë në drejtim të qendrës, por ende nuk ka një skenar të qartë se si do të vijojë kjo protest ditën e sotme. Ndërsa se takon fjalimit të Zotit Berisha, Zoti Berisha theksoi se ashtu siç ka bërë me dije edhe gjatë kësaj jave, por edhe më herët, se ai do të respektojë çdo vendim kur nuk shkelet kushtetuta, duke referuar dhe vendimeve të ndërmarra ndaj Zotit Berisha, ku se takon masës së parë nuk u mora autorizimi nga kuvendi, një vendim që Zoti Berisha e dënoi sa i takon procedurës së ndjekur dhe sa i takon edhe vendimit që pritet të jap gjykata e posaçme ditën e sotme, nëse të mbahet kjo seancë dhe nuk do të ketë shtyrje tjetër, dhe sa i takon këtij vendimi Zoti Berisha dënoj veprimet sa i takon çështjes së vendosjes dhe mbikëqyrjes policore në qoftë se vendoset mas arrest shtëpie dhe ndalimit të komunikimit jashtë familjes së tij. Këto veprime sipas Zotit Berisha ndërmerren nga Zoti Rama, veprime hakmarrëse pasi Zoti Rama sipas tij do që vendi mos të ketë opozitë dhe në momentin që vendi kishte një opozitë vërtet sipas Zotit Berisha janë marrë vendime në shkelje të kushtetutës dhe ligjeve të vendit. Sa i takon kësaj proteste ditës së sotme, i vetmi që ka mbajtur fjalë në podiumin përpara gjykatës së lartë ka qenë Zoti Berisha, nuk ka patur qytetar apo funksionar të tjerë të Partisë Demokratike që të kenë mbajtur fjalime në këtë podium. Në këtë moment e theksova nga gjykata e lartë Zoti Berisha së bashku me Zotin Noka, Zotin Boçi, deputet të tjerë të Partisë Demokratike po lëvizin nga gjykata e lartë në drejtim të qendrës së Tiranës, por ende nuk ka një itinerar të qartë se si do të vijojë kjo protestë ditën e sot. Me duhet të theksuar se gjatë këtyre javëve Partia Demokratike ka zhvilluar edhe dy protesta të tjera, një tek kryesia e kuvendit dhe një tjetër tek parlamenti. Kjo është protesta e tretë që zhvilluar. Kam përshtypjen se në këto çaste duhet të jenë pranë Partisë Socialiste. Po, janë paralel me godinën e Partisë Socialiste, ndërkohë sa i takon lëvizjeve të kësaj proteste, pritet që protestuesit të zhvendosen ashtu siç ka ndodhur edhe në protestat të mëparshme përpara godinës së Partisë Socialiste, pasi shohim punonjës të policisë së shtetit të cilët po dislokohen përpara godinës së Partisë Socialiste. Duhet presim edhe disa momente të shohim itinerarin e saktë të kësaj proteste, pra zhvendosen protestuesit përpara godinës së Partisë Socialiste, në të njëjtën kohë edhe punonjës të policisë së rendit dislokohen përpara godinës së Partisë Socialiste. Ndjekim këtë protestë dhe veprimet që do të ndërmarrin organizatorët e kësaj proteste, por edhe fjalën e Zotit Berisha, nëse Zoti Berisha do të mbajë një fjalë përpara godinës së Partisë Socialiste, pasi edhe në fjalimin e tij ka dënuar dhe ka akuzuar majorancën socialiste për aferat korruptive të cilat Zoti Berisha i renditi edhe në fjalimin e tij. Shohim në këto momente dislokim të punonjësve të policisë përpara godinës së Partisë Socialiste dhe ovacionet nga ana e protestuesve. Po kemi reagim. Mandi. Kemi një vështirësi të vogël teknike, me siguri presim të rregullohet në këtë rast, e kemi Zotin Berisha. Ai zhduket, është dera e Partisë Socialiste. Nëse mendon se ai qëndron kur protestohet, nuk është vërtet. Edhe atje do protestohet. Edhe kemi protestu, do protestojmë, po sot është këtu është. Berisha sot është në protestë? Oj, tu di korën! Tani, ndi ishti protestë.
Nu uitați să dați like, să lăsați un comentariu și să distribuiți acest material video pe alte rețele sociale.